Shikues të ndëruar të Alpo Televizion ju përshëndes, juftoj të ndishtni edicionin informativ të lajmeve. Korrupsioni vijon të mbatet në nivellet e larta, si pas qytetarve në Gjirokastër, a ishme i theksuar në shëndetse. Korrupsioni ka pushtuar çdo zyrë administratë, është kjo ajo që ka thonë qytetarët e Gjirokastrës, ndërsa theksojnë se korrupsioni është më masiv në shëndetësi, ku si pas tyre, doktorët të rjepin. Ata thonë se vendi po zhytet gjithnjë më shumë në korrupsion, ndërsa refuzojnë të japin emra konkret, por pranojnë se gjendja është tepër shqetësuese. Mendojmë se pa xhepës vetë doktori. Petet për vizit kështu që bëja të mujoj. Kjo duhet bëhet puna do të paguash. Kam dëgjuar nga shokët që vijnë. Edhe në operim e të paguash. Vizit kam për, po këto vajza i kanë ardhur nga Tirana janë çik më ndryshe. Si janë si ata të vjetrit. Vjetrit si të vjetër. Postropi. Na të gjitha anët. Korrupsion. Plot. Korrupsion ka dhe në çdo vend ka korrupsion janë. Se ata vështojnë vetë për gjepën e tyre. Dhe ne të shkete dhe vizitojmi, të vështojnë këtuaj, doktori. Kam patu për me emra si japë, kemi zhjetë me vështërsi. Ose të shokë për ndihë. Me, nuk të vazhë, të vajë njëri. Ose fute do në gjepë, të vështojnë këtu, mjeku. E pasu që a le të shkojnë të vitalë. Nuk të le të rishmi miloja. Të gjithë duan lekë, tani kam e të vetë frima pa vërën taksën. Këtë kemë pa lekë. Në qofë që do t'i fute që kësaj historie këtu spitalet janë bërë potveç se spitali. Ja, spitali ishë bërë si salë e lope. Dhe atëherë në salën e lope që ke kooperativa, ke i fermi, aji veterineri, kishte ca i lachera. Tani do vesh të blesh i lachet, pa dhe bëj doktorit. Në shdo vënd ka korupcion. Në shdo vënd. Në gjitha administratat. Ta shti, po të veç, shumë gjera mund gjeq. Ta shti, shtë të mund të temi që ashtu, unë të thash, ka, në shdo institucion ka korupcion. Fshati Krejnë në bashkinë e Gjirokastrës synon të zhvillojë agroturizmin si një mundësi e mirë për t'i ardhur ndim ekonomisë të vendit. 10 kilometra larg nga qendra e qytetit Gjirokastrës ndodhet fshati Krejnë, pjesë e njësisë administrative Antigone. Banorët e këtij fshati e mbështesin ekonominë kryesisht në dy sektor, blegtori dhe bujqësi, ndërsa shikojnë si prioritet zhvillimin e agroturizmit, por për këtë ata kërkojnë më shumë investime nga ana e qeverisë shqiptare dhe pushtetit vendor. Unë jam 8 vjetë, unë jam bajsë në Adropulli, e jam të ati 55 vjetë ku të marë të ati fshati. Fshati e shumë mirë, në të tëra të mira, po erdi koha e tila kë të rinjë do vejnë ku është e mira. Se mba më në ti fshatin? Fshati shumë mirë. I kishim një dashuri jashtë masës. Dashuri të ati kë hamë, njëra me tjetërën bashkë, që kishë e të kishë a unë hajnë bashkë. Dhe pimë ujë bashkë me një shishë. Kurse erdi koha tani, asë fëmija të tënde nuk pimë e kelke tënde. Erdi koha tila. Po të rindë, tani kur? Do, tani, ka, që e gjakon të rinë, neve plikë, jenë vetëm. Ska të rinë fare. Juve ku i keni fëmija? Në atim. Në emigrim? Po, po. Ti do vejmë se unë isha dhe ashtu e prekur, dhe fëmijë të mitë nuk ishin të ndrejti të mire në bursë të vejnë në një shkollë. Së kishin mundësira? E, punoj në kooperativë, nëse nuk ashtu, po. Vajzdo në një djallë në kisha me vjeta, po nuk ishte mundësia, nuk ja kipinë. Slojin dhere sa në fjallë. Ko atëre të plejtë, kene shumë, si të, të lidhure, me festere, me të tëra, të mire. Ju mungona, Joko? O, shumë. Ja, në ku gjemë njeri me tjetëri të lafosemi, një mirë mëngjes, palje të bëjmë ato që bëjmë. Feste, a, që festojmë festere, ato ati, o, kënga, valë, që mundë dhe vundi. Tani? Natyrën e kini. Po të tëra të mira. Të tëra të mira e kemi, po ja. Na mungojnë fëmija. Ku duhet të investohet si pas josh nga ana e qeverisë shqiptare për të arrim këmbur fshatin? Të të thëmë unë tani, të tëra parti që zion unë kjo e kuptoj si kjo jam plaka, punojnë për interesën e tyre. Punojnë për piken sa marim vota e të thonë lam të mirë nga keqen. Erdhen tani kjo para votimet, na zotuan do bëjmë këtë, dëmë këtë. I pe të vinë më fare. Nuk kanë ardhur më. Ba, të tashën,
tëra partira për piken për vete, jo për populli. Măcar të bëjmë, për pashe këta nuk unë ashtrojnë as vundin asë që gjë, nuk unë regulojnë një gjë, ku të vinë turistit. Apo jo, măcar të na vinë. Sa banor kam betu në Krinë? Këtu, 12 familje. 12 familje? Po. Të gjithë mosha? Mosha pensionist. S'katër e parë. Nuk ka asë një. Jo, jo. Do më zot do ikim fëmija, ku do punojim? Nuk kam ku të punojim. Kishte dhe të mira dhe emberi unë isha priko, po. Tani pos pa të lek vdes. Emberi e kishte spitali pa lek. Të thomi e të, që janë më thomi të gënjeshtra. Tani pos pa të lek, bjerë të flosh. Ne dhe tani në Behare, vemi në Bacera, blejmi në gjelëm ato, zarzavate. Domate, pipere, patete, gjane të tëra. Oj, bori zjarë, shumë zarare, bu këtu, dogjën të tëra, pëmë të tëra, pile të këtu. Po bere qavri, erdhen me zjarë fikse, e shputuan dhe një qiku, dogjë fshati. Këtu, neve vetëm me bacera mirim, nuk kemi bakti, vetëm një të pyve që ka bakti dhënë të lopën. Të tjeret, ka në një lopë, për vetë atyre. Sa për mbulim personal? Po neve pjeqe, nuk kemi më. Nuk kemi më. Kjo që një zonë me resurset më dha, me mundësirat më dha, me klim të mirë, me ujë, me natyrë të jashtëzakonshme. Dhe po është një që kresë, në sidomos të flasë për fshatin tonë këtu, kresi të rinë ka nikur. Që nuk se për mendimin tim nuk ja thanë dikin dhe gjithta se një pjesë e mund të punësëshin këtu. Kishe mënira punësimi, me nëjë bujtin, me nuk të sot me blektori, pa tjese ka vënde ka gojja, kemi vënd gojja të mirë për blektori, po dhe për bujqësi pa tjetë që mund të shfizoj, duke patë dhe ujë, me ujë në përvatit e betfel, jemi mirë, po si me dhe me të pishpin, nuk jemi kejtë pop, ka nevoja kome dhe më thënë, jaj betja rruga, ati pa kam betur që duhet të realisht, duhet bërë, jo, ati kemi thonë që të bëjmë, ose ja, një segment i vogli, kryon një imaj që në doqëtë mirë, për dhe për turizm se vinë, se kone vinë turist. Vinë se nështë në antikone, dhe këtë ne, bile kanë hapër një kujtinë këtë lartë, në fshatë të lartë. Shatë më lëndë, nuk e di kini vajtëra jo, që në fshatë të nëshqitë e sarajinistë. A që një profesor Bakulli dhe një tjetër, që një prapë një shoku jonë, patriot jonë që nësika. Ka bërë dhe venë njerës dhe një mbikujnë prapë. Dhe me, që me porosira, dhe u kanë vajtë, kanë patë të menturisë, dhe ata kanë betë kënajgjë, dhe këta kanë patë një farë, një farë të ardhure. Do në konë dhe jesë zakonishtë, turizmi është, do t'je një nga burimet kërësore të punësim dhe të ardhurve. Kështu që po një pjesë të mirë një të atyre që kanë ikur si kreshit nga Greqi, dhe për mendimin tim që kanë bërë, dhe di që kanë një farë ekonomie, mund të bëni një farë investimi këtu dhe ato të ardhva që marrin atje mund të mirë dhe më mirë këtu në vend tyre. Se vendi i nuk ka si vendi i dhe po është ajo tendencë njerëz që ikin në Greqi, ikin në Kanada, do ikin në Angli, u thonë unë ikin dhe në Hën, u thonë, shko se mos mirë në Hën ose në Mars. Kështu njeriu në vendi nuk ka guri rënd vendia dhe nuk ka si vendi. Unë merrem me pak blegëri, jam në bujqësi, jam në ujqësi. Normal ujqësi. Çfarë kultura është mbylla më së shumti në fshat? Kultura këtu, kjo ka qenë një fshat me traditë dhe kryesisht me këto ka qenë një fshat që mbanin gjirokastër me kryesisht me ja gjithë vitin me perime. Po me ikën e të rive dhe këtu kanë betur shumë pak pleqe dhe ja dy tre familje janë që arrin që bëjnë diçka dhe për që e trajtojnë në qytet se atë bëjnë sa për nevojat e tyre. Kështu në këto kushte janë këtu që aq moshë madhe bëhet fjalë moshë 65 lart jam 61 lart moshë ime lart bile dhe moshë ime kanë ikur bile un kam qenë në emigracion tani kam këto vite jam kthyer. Banorët e larguar në emigrim kthehen gjatë sezonit të verës duke investuar edhe në mirëmbajtjen e banesave të tyre me qëllim kthimin e tyre në Bujtina. Krina është një fshat me potencial të mjaftueshëm natyror dhe historik, ndërsa siti arkeologjik i Antigones ndodhet pak metra larg duke i rritur edhe më shumë vlerat këtij vendi, duke e kthyer në një atraksion turistik që kërkon gjithmonë vëmendje nga pushteti qendror por edhe ai lokal. Gjatë muajve të fundit shtator-tetor, sipas të dhënave, aksidentet në vend janë rritur ndjeshëm duke shkaktuar humbje jeta. Aksidentet janë kthyer në një problematikë të mprehtë për shoqërinë duke shkaktuar dhjetra të vdekur çdo muaj në Shqipëri.
Si pas të dhënave nga Istat, për gjatë periudhës janar-tetor 2021 humbën jetën në aksidente rrugore 165 shqiptar. Ky tregues është përkeqësuar në raport me të njëjtën periudhë të vitit të shkuar, ku në rrugët e Shqipërisë vdiqën 153 persona. Ndërkohë mësohet për gjatë 10 muajve të këtij viti janë aksidentuar 1570 persona. Kjo shifër është më e madhe po ashtu krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Problematik është fakti se pjesa më e madhe e aksidenteve janë kryer nga grupmosha 25 deri në 34 vjeç. Në çdo 3 shkaktar aksidenti, njëri i përket pikërisht kësaj moshe. Aksidentet në këtë grupmosh janë rritur me 9.4% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, ndërsa mësohet se pjesa dërmuese e tyre ka ndodhur për shkak të manovrave të gabuara të shoferëve. Është e çuditshme se policia nuk raporton pothuajse fare aksidente që kanë ndodhur për shkak të mungesës së sinjalistikës rrugore apo problemeve të tjera që mund të ketë rruga për shembull, por gjithnjë faktori gjendet ose te shoferi ose te kalimtari. Kryeministri Edi Rama ka premtuar sërish se pagat e mjekëve në Shqipëri do të rriten me qëllim për të reduktuar korrupsionin. Kryeministri Edi Rama ka vijuar me premtimet e tij, ku ka bërë të ditur se pagat e mjekëve dhe infermierëve brenda mandatit të tretë do të rriten me 40%. Ai tha se në shëndetësi është bërë shumë herë më tepër krahasuar në momentin kur kanë ardhur në pushtet. Angazhimet për pagat tuaja janë pasur me fakte dhe faktikisht që prej hapit të parë që kemi hedhur pagat e mjekëve dhe infermierëve janë rritur me 63%. Natyrisht ne nuk jemi të vetë përmbushur nga ky fakt dhe ambicia jon është që pagat të vazhdojnë të rriten për të kapur 40%. Brenda këtij mandati të tretë, duke filluar nga 1.6% në vitin e ardhshëm, ka thënë kryeministri. Por vlerësimi i bërë sistemi shëndetësor nuk mbyllet këtu. Birokun bazë do të ketë pagesa të ndryshme sipas kontributit. Më pas ai foli për specializimet. 4 vite i vetmi vend në planet pa asnjë specializim, u përkthye në mungesë dramatike specialistësh në sistemin shëndetësor. Nuk e imagjinoj dot se çfarë do të kishte ndodhur nëse pandemia do të kishte sulmuar përpara se ne do të kishim ngritur një infrastrukturë, ka thënë ai. Deklaratat kryeministri i bëri gjatë prezantimit të buxhetit 2022 për shëndetësinë. Leonardo DiCaprio, aktor i njohur, ka reaguar sërish për vjosën duke bërë thirrje për firmosjet të peticionit për ta shpallur këtë të fundit parë kombëtar. Aktori i njohur Leonardo DiCaprio ka bërë sërish thirrje për lumin vjosa duke kërkuar që qytetarët në të gjithë botën të firmosin peticionin për të kthyer vjosën në parë kombëtar. Teksa ka ndarë një video ku aktivistë Blue Heart Rivers nga gjithë bota kanë bërë thirrje duke kërkuar që lumi vjosa të kthehet në parë kombëtar. DiCaprio shkruan se parku kombëtar i vjosës do të tërhiqte rreth 1.5 milion vizitorë çdo vit, madje do të gjeneronte rreth 20 milion euro të ardhura çdo vit dhe do të krijonte 6 vende pune për komunitetet lokale. Aktivistët me Blue Heart Rivers kanë punuar për mbrojtjen e vjosës për një dekadë dhe përpjekjet e tyre kanë fituar mbështetjen globale. Nëse vjosa do të bëj parë kombëtar, ajo do të mbrojë përgjithmonë nga kërkimet e naftës dhe digat aty pranë, ndër të tjera, ka shkruar DiCaprio. Shqipëria ka emetuar borxhin e radhës ku vlera e marrhua është 650 milion euro borx. Shqipëria arriti të siguroi 650 milion euro borx me çmim kuponi 3.5% dhe interes 3.75%. Qeveria shqiptare ka përmbyllur në bursën e Londrës emetimin e eurobondit me afat 10 vjeçar. Procesi është drejtuar nga zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj dhe ministre e financave Delina Ibrahimaj. Sipas të dhënave paraprake, oferta e investitorëve për t'i dhënë borx Shqipërisë ka qenë 1.2 miliard euro ose 70% mbi shumën e kërkuar. Eurobondi është emetuar në kupon 3.5%, ndërsa interesi efektiv ka rezultuar 3.75%. Interesi eurobondit të emetuar të enjtë në shpaka shumë në të njëjtat nivele me atë të eurobondit që u emetua një vit më parë. Në vitin 2020, qeveria shqiptare mori borxh me interes 3.62%, por afati ishte 7 vjeçar, ndërsa këtë vit afati i maturimit e eurobondit është 10 vjet. Por a është ky interes i favorshëm? Në raport me historikun e Shqipërisë, kjo është një nga normat më të ulta të interesit me të cilën vendi ka marrë borxh, duke patur parasysh që bëhet fjalë për hua afat gjatë për afat kthimi 10 vjeçar. Por krahasuar me vendet e tjera të rajonit, Shqipëria e merr borxhin më shtrenjt. Këtë vit kanë dalë në tregje ndërkombëtare edhe vendet e tjera të rajonit. Në mars, Maqedonia e Veriut arriti të marrë 700 milion euro borxh përmes një eurobondi 7 vjeçar me normë interesi për 1.62%, dukshëm më ulët nga Shqipëria.
Po kështu, pak javë më parë, Serbia mori 1 miliard euro borxh për mes emetimit të 2 euro bondave. I pari me afat maturimi 7-vjeçar rezultoi me interes 1%, ndërsa i dyti me afat 15-vjeçar pati një interes prej 2.5%. Momenti i emetimit eurobondi duke se është ndikuar edhe nga zhvillimet në ecurinë e çmimeve. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Dhjetë persona janë gjetur të vdekur në kuvertin e një varke druri të mbipopulluar në brigjet e Libis. Sipas të bijetuarve, ata që vdiqën u mbytën pas 13 orësh në kuvertin e poshtme të ngushtë ku kishte erë të fortë karburanti, shkruan The Guardian. Në varkën e mbipopulluar kanë qenë më shumë se 100 azil kërkues që përpiqeshin të arrinin në Evropë. Të mbijetuarit u than ekipeve të shpëtimit se kishte njerëz në kuvertin të cilët nuk reagonin, pasi 99 persona, të gjithë duke shfaqur shenja stresi akut dhe traum, u sollën në bordin e Joe Barents. Ekipi i shpëtimit gjeti 10 trupa të pajet në fund të varkës. Në udhëshëm pothuajse 2 orë për t'i tërhequr dhe për t'i sjellë në bord, në mënyrë që ata të mund të kenë një varrim dinjitos pasi të mbërrinin në breg. Ishte e tmerrshme dhe indinjuese në të njëjtën kohë. Kjo është një tjetër tragjedi në det që mund të ishte shmangur, tha Fulvia Konde, zëvendës drejtuese e ekipit të kërkimit dhe shpëtimit të MCF në Geo Barents. Në Ankara është mbajtur seanca e parë e gjyqit kundër të përjashtës satirike franceze Charlie Hebdo. Presidenti Erdogan e ka paditur revistën për fyerje. Të pranishëm në sallën e gjyqit përveç gjyqtarëve, vetëm avokati presidentit turk Sami Kabadai, ndërsa të pandehurit Julin Serinjans, Gerard Biard, Laurence Sorizau, redaktor dhe drejtori revistës satirike, dhe Alice Petit, karikaturisti autore Kopertinës, nuk mori pjesë. Ata rrezikojnë nga 1 deri në 4 vjet burgim në bazë të nenit 299 të kodit penal turk që dënon fyerjen ndaj presidentit të Republikës. Gjyqtarët vendosën që nëse të pandehurit komunikojnë të dhënat e tyre personale dhe adresat e tyre të banimit, mbrojtja e tyre mund të merret në konsiderat dhe shtyn gjykimin për 1 qershor të vitit 2022. Në kontekstin e vrasjes islamike të mësuesit francez Samuel Paty në Paris në tetor 2020, Erdogan shkëmbeu akuza me presidentin francez Emmanuel Macron, i cili foli në atë kohë për një krizë në botën islame. Pas apelit të Erdoganit për bojkotimin e produkteve franceze në Turqi, Charlie Hebdo i kushtoi një kopertin lideri turk, çka shkaktoi shumë skandale në Turqi dhe provokoi padinë e presidentit turk. Grupi terrorist i Shtetit Islamik është zjeruar në të gjithë Afganistanin duke u vendosur në pothuajse të gjitha provincat e tij, ndërsa ka rritur më shumë se 5 fish sulmet vitin e kaluar, kështu ka palemëruar e dërguar e OKB-s në vend. Duke u drejtuar Këshillit të Sigurimit të OKB-s, përfaqësuese speciale për Afganistanin, Deborah Lyons foli për një rritje të madhe të Shtetit Islamik ISIS në vendin e shkatëruar nga lufta, duke pretenduar se grupi xhihadist e njerëzuar në mbar vendin, dikur e kufizuar në disa provinca dhe kryeqytet, ISKP tani duket se është pranishme në pothuajse të gjitha provincat dhe gjithnjë më aktive, ka thënë ajo. Ajo shtoi se deri më tani në vitin 2021, ISIS ka kryer 334 sulme nga vetëm 60 vitin e kaluar. Komandet erdhën vetëm disa orë pasi një bombë Shtetit Islamik shpërtheu në ilaçe myslimane shiite të kryeqytetit afgan, duke vrarë një person dhe duke plagosur 6 të tjerë. Përveç çështjes së terrorizmit, përfaqësuesja OKB-s përmendi gjithashtu shqetësime për vendin në muajt e ardhshëm, duke paralajmëruar për një katastrofë humanitare të afërt të nxitur nga një sër shkaqesh, duke përfshirë sanksionet e huaj të cilat ajo tha se ka paralizuar vendasit. Shikues të Alpo Televizion, kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmësh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkëndemi këtu, mirupafshim.